Kolegët e mi, Maldi Dema, në këtë rast mund të japi gjithë informacionet jo vetëm për mënyrën se si e kemi kaluar këtë projekt ligj në duart e ministrisë, por edhe të në Po patjetër, por ka ky komision nga INSTAT-i varet dhe ku vjen raporton e të tjera me radhë. Domethënë, Ministria e Bujqësisë është kliente e INSTAT-it, siç jam unë përdorues i statistikave të INSTAT-it. Në qoftë se ju do të bëni një census siç e do Ministria e Bujqësisë, mos i harxhoni lekët kot, jua them unë: do të dalin lopë më shumë sesa kanë qenë para 10 vjetësh, do të dalin dele më shumë sesa kanë qenë para 10 vjetësh. Dhe po ta them unë që këto lopë dhe këto dele do të prodhojnë qumësht shumë më tepër sesa vjen nga importi, në qoftë se ju shkoni te Ministria e Bujqësisë. Ministria e Bujqësisë ka një interes, që niveli i prodhimit bujqësor të jetë shumë i lartë, edhe nga bagëtitë, edhe nga toka, edhe nga pemët e të tjera me radhë. Ne duam një census që të na thotë të vërtetën edhe për bujqësinë, edhe për blegtorinë. Nuk na duhet një census që konfirmon deklaratat e Ministrisë së Bujqësisë. Jo, na duhet një census që është pasqyrë e së vërtetës që ndodh atje poshtë në territor. Tani, po të jetë muhabeti, sepse ka ndodhur para 3 vjetësh që ka bërë një numërim INSTAT-i të bagëtive dhe e bëri me drejtoritë e veterinarisë e të tjera me radhë dhe po jua them, se nuk është sekret fare. Vajta i gjeta të mbledhur veterinerët në drejtorinë e Lushnjës atje, e ku i thoshin: mos dëgjoni Erion Braçen, shkruani këto që ju themi ne. Dakord? Në qoftë se censusi do të bëhet kështu, lëreni fare, mos i harxhoni këto lekë. Të përgjigjemi, zoti Braçe, ju falenderoj. Edhe ne jemi të vetëdijshëm për ndjeshmërinë që ka fakti që ne jemi përpara kryerjes së një censi të bujqësisë, i cili po pritet që të plotësojë nevojat për një informacion të pavarur, të saktë dhe me cilësi. Ajo çka unë përmenda më parë ka të bëjë me faktin që i gjithë projektligji jo vetëm është hartuar dhe është konsultuar në fazat paraprake nga INSTAT-i, por është në të tëra detajet, i është përgjigjur të gjitha rekomandimeve që vijnë nga BE-ja në lidhje me censet e bujqësisë dhe me aktivitete të tilla të rëndësishme statistikore. Pra, është hartuar nga ne. Në fazën e tanishme e kemi dorëzuar të hartuar këtë ligj pranë Ministrisë së Bujqësisë sipas një kërkese që vjen nga kryeministri, pasi ne, Instituti i Statistikës, nuk ka tagër ligjor që ta paraqesë këtë ligj pranë komisionit. Atëherë, kjo nuk do të thotë që ligji Nuk e di kush jua ka thënë këtë, edhe nuk e di se kush jua thotë këtë, që paska tagër Ministria e Bujqësisë dhe nuk paska tagër Komisioni i Ekonomisë apo Komisioni i Bujqësisë. Ju paskeni tagër t'ia çoni Ministrisë së Bujqësisë, por nuk paskeni tagër t'ia sillni në Parlament për ta miratuar këtë gjë. Kur raportoni, edhe planin e statistikave, edhe raportin vjetor tuaj të statistikave. Tani, nuk ka sens kjo gjë. Nuk ka sens. Ju kanë gënjyer, kush ju ka thënë këtë, ju ka gënjyer. Kaq e thjeshtë. Projektligji është në kontrollin total në të gjitha detajet teknike dhe përsa i përket artikujve që përmban dhe koordinimi që për momentin Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural po bën është më shumë e lidhur me komunikimet që neve kemi me Ministrinë e Financave, praktikisht. Por të gjitha komunikimet i kalojnë nga kanalet nëpërmjet INSTAT-it dhe i A doni të kuptoni që Instituti i Statistikave është një institucion i pavarur nga qeveria? Doni ta kuptoni këtë apo s'doni ta kuptoni këtë? Në qoftë se po bëni census për Ministrinë e Bujqësisë, okay. Po thoni që census për Ministrinë e Bujqësisë. Nuk është census për çfarë ndodh në bujqësi dhe në blegtori. Nuk ka punë fare Ministria e Bujqësisë me censusin. Jo, mund ta marrë ta përdorin fund fare, siç do ta përdorin gjithë. Ministria e Bujqësisë ka qenë e përfshirë në hartimin e ligjit, sigurisht, në ato aspekte që nuk i përfshin, jo, në ato si të gjithë ministritë e linjës, si të gjitha ministritë e tjera të linjës, për ato aspekte që nuk lidhen drejtpërsëdrejti me teknikalitete. Zonja Sado, një nga gjërat që duhet të keni parasysh është që Instituti i Statistikës është instituti që mban fort parimet e statistikave të pavarura. Që të mbash fort parimet e statistikave të pavarura ka një kornizë legjislative, ka edhe një kornizë metodologjike. Kornizën legjislative e hartoni juve, çoni në Këshill të Ministrave, sepse ju si ent nuk sillni dot një nismë që nuk ka një firmë deputeti ose që nuk vjen nga Këshilli i Ministrave. Në këtë rast, ky është një aksion kombëtar, nuk është një aksion institucional. Dhe është i një çasti, për një çast, që kështu në këtë moment unë besoj që Ministria e Bujqësisë apo Këshilli i Ministrave është e njëjta gjë që ju duhet ta çoni. Ministria e Bujqësisë do të japi mendim si do të japi dhe Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor, sepse do shkosh në gjithë territorin, është njësoj kjo gjëja. Nuk e ke të lidhur aq shumë këtë momentin institucional vetëm me Ministrinë e Bujqësisë. Pyetësori është një normë metodologjike, ti nuk ndryshon dot normat metodologjike. Nëse keni rënë dakord ta bëni sipas FAO-s dhe sipas rregullores të Parlamentit Evropian, nuk i ndryshon dot ato norma. Do jenë ato norma për të cilat do ta vësh në dijeni ministrinë, por këto gjërat janë të thëna në një manual që kanë gjithë vendet që bëjnë census në popullsi, në bujqësi, në industri, kudo që bëjnë i shkruajnë këto gjëra, që kështu nisur nga nevoja që keni për ta mbaruar shpejt këtë, se erdhi tetori, tetori është në derë tani, duhen bërë gjithë punët gati. Nuk mund të ngeli ligji për censusin që ne si komision kemi ardhur te ju dhe vitin e kaluar për të bërë një takim, një ligj që është thuajse gati, që të ngeli pa ardhur për miratim në Kuvend. Dhe ajo që po kërkon zoti Braçe është pikërisht përshpejtimi i këtij procesi, nuk mund ngeli peng i një ministrie, është Këshilli i Ministrave që e drejton këtu në Kuvend ligjin. Që kështu duhet punuar shpejt për këtë gjë, nëse duhet ta realizojmë në kohë. Pastaj procedurat e tjera janë gjëra që ju përveç hartimit të pyetësorit, që dhe me sa dim ne nga takimi që bëm me ju, duket sikur është pak a shumë gati. Ajo gjë që nuk kemi kuptuar nga takimi që kemi bërë me juve është metodologjia e trokitjes derë më derë të fermerëve, kë formë do përdorni, do përdorni hartën, do përdorni listat, si do ta bëni ndërthurjen, këtë nuk e kishit të qartë kur ne erdhëm në takim, besoj që e keni zhvilluar më tej këtë histori tani. Dhe gjëja tjetër që na duhet të kuptonim ne është si do futen në gjithë këtë proces njësitë e qeverisjes vendore, përveç se ato janë kryesoret në këtë proces. Njësitë e qeverisjes vendore që monitorojnë në mënyrë kapilare si po shkon i gjithë procesi i regjistrimit në territor. Që kështu për këtë censusin e bujqësisë unë do kisha nevojë që në një moment të dytë, me gjithë këto situata që kemi, na vini në dijeni, ne nga ana jonë do kërkojmë nga Këshilli i Ministrave shpejtësi në proces, që ligji të kalojë, se ligji thuaj se ishte gati përpara ca kohe. Projektligji, e nderuar zonja kryetare, është i përfunduar. Kemi pasur vetëm një shkëmbim të fundit me Ministrinë e Financave, gjithmonë për sa i përket metodologjisë dhe ju falenderoj për saktësimin që bët. Nuk ka asnjë ndryshim të mëtejshëm, është vetëm ky hapi i fundit i prezantimit të projektligjit nga ana e Ministrisë pranë komisionit. Në lidhje me pyetësorin është pothuajse në finalizim, ne kemi marrë asistencë teknike të vazhdueshme nën fondet e Bashkimit Evropian, si në lidhje me finalizimin e pyetësorit dhe këto misione kanë qenë të këtyre 2 muajve të parë të vitit, si në lidhje me metodologjinë për trokitjen në derë pranë njësive që do të intervistohen. Dhe i kemi të konsoliduara këto dy aspekte. Jemi vetëm tani duke finalizuar procesin e programit për hedhjen e të dhënave dhe për matjen e cilësisë. Të gjitha këto aspekte janë nën mbështetjen e fondeve të BE-s, që do të thotë në një skrinim shumë të qartë edhe të metodologjive që Bashkimi Evropian parashikon sipas rregulloreve përkatëse. Dhe Un kam një pyetje tjetër. Ju thoni që do shtojmë njësitë, ju keni sa njësi kemi neve statistikore në vendin tonë? Se këtu keni vënë që nuk ka shumë, dhe thoni për këtë vit ju do shtoni njësi që do raportojnë në sistemin statistikor kombëtar. Apo jo? Jemi 4 aktualisht. Jeni 4, do shtoni 5, do merrni kadastrën. Kadastra është. Mendojmë që të bëjmë disa memorandume bashkëpunimi. Jo, një minutë se por kam kjo një është- pyetje unë për këtë gjë. Tani që një agjenci të vitë të bëhet pjesë e programit statistikor kombëtar ka nevojë të ndjekë disa udhëzime që janë udhëzime statistikore përpara se të raportojë. Dhe për dhënat administrative duhet të ketë ca soundness methodological aty para se të vi. E keni gati ju kadastrën në këtë moment me gjithë ato punë që ka kadastra ta merrni juve që të bëhet agjenci statistikore kadastra? A Ajo është një gjë që bën sens në këtë moment me kaq shumë detyra sa ka nga ana tjetër? Do të bëjmë disa memorandume bashkëpunimi në mënyrë që neve të rrisim fokusin dhe hapësirën dhe diapazonin e të dhënave që marrim administrative. Kjo nuk do të thotë që neve parashikojmë që kadastra do të përfshihet si një agjenci e re statistikore, por të bëjmë një vlerësim për cilësinë e të dhënave që kadastra përmban dhe si ato mund të furnizojnë operacionet dhe aktivitetet tona statistikore. Nga peer review-ja që.